çfarë kjo peligrinazhi që bëhet aty. Madje këtë vit pashë i kishin prerë edhe një nga ato pllakat, se kishte bërë një rikualifikim urban. Bashkia atje i hoqën pllakat, dy pllaka i hoqën dhe pastaj u njoftuan familjarët dhe ata u shqetësuan. Dhe pastaj u vum, po një nga pllakat kur ta shikonin nesër atje, nga që zonë asfaltëri e kanë prerë, e kanë qethur. Uroj që mos vënë pllakat në krahun tjetër që ta qethin fare. Pra nuk është më ajo pllaka e tunxhit aty siç ishte në fillim, por po shikoni, i kanë prerë. Pra, që të mos kthehet thjesht në një ngjarje që përdoret vetëm politikisht dhe ne nuk i ndalojmë dot ta përdorim politikisht, nuk kemi çfarë bëjmë me këtë histori. Do ta përdorim. Kjo është e pa diskutueshme. Pra me këtë kulturë politike që në Shqipëri, me këtë histori që kemi në gjithë këto vite, nuk e ndalojnë dot, por së paku të ndjekin të gjitha hapat, të shterojnë të gjitha